Mirë mbrëma të ndërrua shikues, mirë se ardhët edhe sonë të në emisionin Okult me Alfred Cakon. Ju tashme dinë rjedhen e këti emisioni dhe normalisht gjithë të qëtu në diskutojmë për temat të ndryshme të cilat prejkin do dhe pa do edhe interesat e vendit tonë, por edhe gjithë qëtëtarve si do mos një veqë jemi të jetu këtu, për shkak që ne kemi temat të ndryshme që ndikujnë edhe në geopolitikën botërore. E një do e diskutojmë edhe sonë të një tem tjetër e cila ka të bëjmë me konflikt konflikt shumë vjeqar, i cili nuk më baron as njëherë. Realisht, kësa herë ka ndodh një sulm i befasu shumë për Izraelin, për shkak që uh, Izraelin e dim që nuk mundemi uh, realisht me marë as video, as nuk kemi qasje në asë sistem të sigurisë dhe ata janë shumë precisaj për këtë kësoj pjesë, por Palestina kësoj ere i befasoj dhe ndryshoj rjedhen e gjithë politikës botërore. Qëfar do të ndodhë tutje, si do të ecë konflikti, këto dhe shumë të tjera, do i diskutojmë normalisht bashkë me Alfred Sakon. Përshëndetje mirë se ke alë. Për Nora, mirë se u takuam. E kemi një... Në emisionin e dytë. Pa tjetër. E kevin i tem e cila në fakt në prejkë gjithë neve, përshka këtë që ndikon dosht e pa dosht dhe këne i ka, ka pjesa e balkonit. Një konflikt shumë vjeqar. Pse këj konflikt ka që ashtë, ashtë për edhe kur nuk është gjetë zgjidhje? Kush nuk ka dosht me gjetë zgjidhje për këtë konflikt? Po, e... Ata që kam fëshit të apin zhjidhe, në fakt ata e kanë kryuar konfliktin vetë. Mm -hmm. Sa mbaroj luftët dytë botërara, Në vitin 27-28 ju morë mandati bi në bi Palestinën në Britanisë, e morën kombet e bashkuara, të cilat vendosin që 700.000 refugjat ose Izraelit, gjuhish, sionist, sepse ka një dalim një disëtyre tre pjalve, gjuhish, ebre dhe sionistë. Sionizmi është lëvizje politike. Ka shumë gjuish dhe e që nuk janë dakors me ndërtimin e Izraelit dhe e quajnë si një shtetë personal të bankjerve të rotëshildve, të cilët e kanë ngritur për qëllimet e tyre larkë pamse, të cilat do t'i them unë më vonë. Të gjitha ta që marim pjesë në ndërtimin e shtetit politik të Izraelit, quenë sionist, po jo vetëm ata që janë në Izraelit, për sionizmi për shamu luftojnë shumë gjuish, po dhe jo gjuish. Edhe politikanë të tjerë në shtetë dhe bashkuara luftojnë për aspiratën sioniste të popullit gjuish, pra për të ndërtuar një shtetë. Fjale e bre është fjala e është racë, të regon racë. Të regon racën e cila ka kulturën ose besimin fetarë të qohetur të Abrahamit, ose më mirë të mojësijut, se Abrahami ke janë dhe fete tjera, islami ose krishtërimi. Dhe janë fe monoteiste, po feja me vjetër është feja gjyështë. Gjyështë është besim fetar, nuk është racë, racë është shqibry. Në besimin gjyështë, në në disa lojë komësishë, ka etiopian të zinjë, të cilët i përdorin këta gjushët e tjerë të bardhë për të shfizuar minerat e Afrikës që të mos dalohen, sepse ati ka një luft raciale mes të bardhë dhe të në Afrikë në jugur, sidomos ku janë këto minerat e Rodos Company dhe të gjithë diamante të diamantet e këto që shiten në përbotës, që përpunohen në Amsterdam, në Paris, në Bruxelles, dhe në qytetet të tjera të mëdha të përëndimit, meren nga këta gjujshët e zingë të Afrikës. Po këta nuk janë hebrejnë, se hebrejnë është rrasë, hebrejnë është rrasë. Pjesa me madhe që përbën gjujshët, mbitë 85-90%, nuk janë hebrejnë. Pra ndaj e shqesharake, kur këta thonë antisemit, jo thonë popive të tjerë, e brejnët janë popullë semitikë, kurse gjuishët 85% nuk janë semitik. Dhe kur e, dikush, përshamull, që nuk flet e, gjera si pas dëshires dhe oreksit dhe planeve të tyre, këta akuzojnë në menjerë antisemit. Përshamull, në qovë se dikush shprej mendimin që e, nuk ka pasur holokaust, por gjuishët janë kejsh të si kundushtarë të mëdhenjë të Gjermanisë, sionistët, dhe si të cilët i ja apën luftë të parët Gjermanisë, dhe Gjermania, ashtu si kundështarët e tjerë të mëdhenjë të saj, komunistët, dhe kundështarët e tjerë ku api burgje, edhe vetë shtetë dhe bashkuara, për shemë, kanë apur kampe përçendrimi gjatë kosë së luftës dytë botërora, ku gjithë japonezët, dhe për shemë, u futën për 3-4 vjetë, janë futën u kampe të të mershme përçendrimi, për po këto nuk thuan, e, do më thënë, publik, Këtë janë masa që i marin qeverit kundu kundushtarve të tyre potencial në momentet saktuarë. Dhe ka mendime të shumë studiuzve që thoni që nuk ka 6 milion të vrarë, gjuish, po janë 800.000. Në fillim këta kur umblodhën rabinët dhe këta që marrin vendimet e më dhamë, bas luftës dytë botërore, umblodhën dhe në një takim, në një mbledhje, kishin diskutuar sa do të lem atë numrin e të vrarëve të vdekurve, gjuish, për t'inzirë si viktimat më dhamë para gjithë botës, dhe në fillim tham të themi 10 milion. Pasaj dikush nga këta tha jo, tha se është e pabesushme, tha do themi diçka një shifër tjetër. Po sa ta themi e lem 6 milion, dhe këshu vendos 6 milion dhe është lem 6 milion. Po në fakt shumë studiuës, me djetra studiuës, kanë dhe fakte që nuk ka pasur dhoma gazin për uh, Auschwitzë. Këta kanë qenë ti internuar dhe kanë jetuar në kushte e, në kampe përqëndrimi, si gjithë popit e tjerë, si gjithë kundështarët e tjerë, Polak, Qek, që ishin komunist, Rus, që këta apër në kushte të luftës Gjermanët, edhe i kanë bajtu në kushte në, për atë kohë, për ato vështirësi ekonomike që kanë qenë relativisht të mira, pra nuk kanë qenë se kanë vojtur shumë në për të, të domazën shumë studios, e vërtetojnë në këtë gjë, dhe madje këta kishin edhe teatro, kishin pishina, kishin, do më thënë, jetonin atje në ato kushtet e izolimit, jetonin në kushtet gjosh njërzora. E, dhe, e, këta kam pasur një dilem të madhe që në kone mojësiu, të rreth 1300 vjetë para krishtit, kur u, u shkëputën, se këta gjithmonë kanë jetuar në përpopujt e tjerë. Dhe këta kam pasur gjithmonë një dilem, të jetojmë të shpërndarë, duke mbajtur fenë tonë në të gjitha rasat e tjera, dhe si që i qua një tleri në librin e ti Mein Kampf, këta të janë si miza e kalit ton, që nuk e ton pa bythën e kalit më falë për shprejnë, se që e thot i ke Mein Kampfi. Pra këta nuk e tojnë do të vetë me njeri tjetrin, po duhet e tojnë në përpopujt e tjerë, duke u përpjekur të mbledhin natyre ari në përmjet finansave dhe ekonominë, Dhe ku dojnë që kanë qenë, këta kanë pasur të mira ekonomike shumë te për në raport me përqindje në tyre në popullësi, kam patur po të qikosh para luftës dytë botërore, në Poloni, në Qeki, kudo doj që kanë qenë të shpërndarë, përshamu kanë qenë, fjalla vjen të azëmë 2% ose 5% e popullësis, këta kam pasur studentë, përshamu 70% të numrit të studentëve, për shambull, më kuptonë, pra gjithmonë një numër, kam pasur ekonomi, që ofse kanë qënë 5%, peshen ekonomike, pasuria e këtyre, mund të këtë qënë 50% ose 60%. Pra ku do këta janë një populer zakonisht i zoti. E fillojnë me memisrat të zjera kur rynë në një vend, fëmi të vejgjil, 17 vjeqë, bajnë në këtu litarë dhe drasa, e fillojnë me memisrat të zjera, dhe pambaruar, vdekur brezi parë, këta kam blerë gjithë dyqanet ke pazari, dhe hotelet i kam blerë këta të brezit parë që i kam filluar me misrat zjera. Kanë një aftësi të jashtë zakonshme për të bërë të rekti e, biznes, po sidomos aftësia e tyre kryesore është fajdeja dhe e, ndërtimi mardene financiare dhe bankat e të gjitha që i kanë modernizuar dhe ku do që ju në këta janë si majaja që frynë ekonominë, zhvillojnë, zhvillojnë probabilitetin, po në fund pasaj shpesher janë të rezikshëm dhe nga të gjitha popujt ku këta janë kanë jetuar, janë lërguar me dhimbje dhe me dhunë. Dhe në vitin 1300 që në nisa, kur mojësiu ju priu këtyre nga e gjyptit drejtë Izraelit të sotëm, ose Palestinës fizike, është një moment që flitet në dhjatën e vjetër, kur Mojësiu uh, unë, unë gjitë në, në malë. Dhe kur erdi, pa që këta kishin bërë një vitë të artë dhe po e adhuronin. Dhe Mojësiu ja u thevi dhe ju tha që nuk duhet të adhuroni floririn dhe arin dhe pasurin, po duhet të adhuroni zotin. Qarë është kjo simbolik, Shumë studiut tonë që Kjo është dilema e madhe mi disë dhe mendimtarve që kishin në atë kohë që i Populli vogël kanë qënë në atë kohë, mund kanë qënë 30.000-50.000 banorë. Ka pasur një konflikt. Si duhet të jetojmë ne të bëjmë shtetin tonë dhe të jetojmë në një vend, si gjithë popojt e tjerë, në nacionet e tjera, apo të shpërndajemi të gjithë botën. Këta kërkonin të rabinët, kërkonin që të shpërndajeshin në të gjithë botën që futët, dhe të mbanin një bez të shajnët me njeri tjetrin që kur mos e ndryshonin fenë në shpi. Musliman, po në shpi do ishin gjithmon jauding dhe do ruanin gjithmon kulturën e tyre fetare, kulturën e kultur tyre të veshjes, dhe emrat e tyre, pra mund të mbanin dy emra, një emrë të rrisin njëri tjetëri në shpi emra gjuish, dhe një emrë tjetër e mbanin si të krishter dhe thireshin në letra dhe në dokumenta në vendet, ose si musliman në vendet ku ata e tonin. Pra, simbolika e bici të artë që flitet në dhjatën e vjetër, mendojt që është Mojësiu të është mosaduroni vici në artë, pra mosaduroni pasurin e gjithë popujve të tjerë por adhuroni vetëm pasurin që do ndërtoni vetë dhe të ngremë shtetin ton të Izraelit. Kurse këta që adhuroni vizin e artë, këta ishin rabinët të cilët kërkonin që gjuishët e, e, e që ishin atere, ata ishin e breng, të përapeshin në të gjithë botën. Më vonë, numri e brengëve ushtua nga një ratës të tjetër që nuk ishin e brengë, po që sot përbën shumë itën, dhe që janë gjuishët ashkenazinë. Unë shpia i me Helga Sikris, të cilën mund të të ndekin në Instagram të gjithë shikusit, me këte emër, Helga Sikrit, pra sekrete të Helgës, që shpia i me botuse, ka botuar një liber që quet tribuja 13 e Artur Këslerit, i cili ka bërë një liber historik se si është ngritur Kazaria, shteti parë me perandoria e parë me dominim gjujsh, po që kishte një, ishte një perandori shumë liberale. Drehtoheshe nga këta gjuishët uh, uh, kryesorë, nuk e mbaj mentë si queshin në atë ko Dhe kjo shtërje nga deti Kaspik, deri në Ukrajinën e sotme Dhe aty tashi kishte shumë liberalizm, kishte gjami Sepse ka që në shekujt e 89-10, kur islami kishë filluar të luluzon dhe të bënd të ekspansion Nga lindja e mes me lartë në Azij në vendet, sidomos Turkmenistanit, Turke, kishte sinagoga, normalisht, dhe kishte kisha, ku jetonin të krishterët në një harmoni me njëri tjetrin. Këtë perandori në shekull në 10-11 e, e prishën kryesisht rusët të cilët erdhen nga Veriu dhe së bashku me forësat tjera vikingët këshin të filluar të dilnin edhe tynin në përmjet nga lumit njepër të depërtonin dhe ty një lartë në Ukrajinën e sotme, ku filluan të aprish një perandorin kazare, dërsa në shekull në një mbëdhjet perandoria kazare që kishtë e mardhenet mira me Bizantin, kishin dhe martesa në nivellet e lartat perandorve, arritin që shkatruan perandorin e këtyre dhe këta u shpërndanë në të gjitha vendet e Evropës lindore dhe në Gjermani. Do më thëmë derin ku fi me Fransën, po dhe në Fransë, po më pak. Nga anë atjetër, kur e, këtyre ju prishën, pra hebrejmëve, ju prishën tempullin e partë Solomonit në vitet 580 dhe Babilona si ti morën sklevër në Babiloni, e, me galimin e kohës flitet që një dardan me emrin Kiri, përmbysi Nabukot në tësorin, në vitet 550-530, dhe këta u rikëthyën një pjesë, u rikëthyën përsëri në përsërin në Izrael, por me dhunë, pasi këta gjithmonë, si shtoti të që nuk rindot pa bythën e kalit, pra pa metropolet e mëdha, atyri në këta dhe aty shvillojnë pasurin e tyre dhe din të zëmpeshën kryesore në ekonomi. Dhe këta nuk iknin nga qytetet kryesore të botës që ishin në atë kohë në perandorin sasa njëtë, dhe rrini në Suza, në Persepolis, në këto qytetet më të mëdhaja, kanë qenë dhe disa qytetet tjera ku këta më vonë në shekujt e 3 të 4, pas shpërngulljes që u beri Roma në vitet 70, se u rikëtyen në gritën Tempullin e dytë, dhe u oprishi Roma perandori andori Titius në vitet 70 dhe këta. Uh, uh, perandoria Romake Pagane ka, për, uh, ka përdoru një dhun të papar, ekstreme, dhe këta kam bërë një rezistencë uh, të jashtë zakonshme që shto popull mund të admiroj, gratë të pris flokët dhe bërë një litarë uh, për të uh, për të shërbyrë luftëtarve uh, dhe perandoria romake ka përdorë një dhun ekstreme nda i këtyre dhe i dëbovi uh, nga Palestina fizike, po këta kur kanë ardhur me Abrahamin që t'ju bëjmë njerëzve një çik histori ata që se din, se ka shumë të tjerë që mund t'i dinë më mirë se mua këto, unë jam historian i mirë fill, jam studius. Në vitin 1750 ka ardhur Abrami ka ardhur nga sipas dhjetës së vjetër, gjithmonë në libra të shenjtë që kanë këta Talmudin Torën, ka ardhur nga e, gjiri persik i sotëm dhe që ati ka pasu një konvenenës një, mar një marveshje me Zotin Abramit i ka dal Zotin dhe i ka thënë që e, ish, i ka shpallur ato mendimet e veda dhe i ka shpallur që unë ju kam saktuar juve një tokë këtu ku është Izraeli sot dhe nga uri dhe kaldeja vjetër e vjetër e Babylonis pra të ku është sot Kuwaiti këju është vendosë, është njitu lartë në zonat e Siris ku njojti dhe Sarën dhe e ka ardhur dhe e, i kanë thënë që tokat e premtuara janë këtu në Levantin e Levanti në jugut, ku është Izraeli sot, se këshu që, që është atër Levant, po aty jetonin popujt e Filistinës, që janë para e e palestinezve, pra këta kanë gjetur aty dhe kanë jetuar në mirë kuptim edhe er pasere në luftra erë ka dominuar një popull kanë ngritur perandorët e vetë er popullit tjetër në atë rajon po në përgjithsi Babilonasit kanë qenë populli pers ka qenë populli dominant në rajon, edhe populli, edhe pop, edhe qeverit, ose shtetet e Siris, Kanë qenë shumë të fuqishme në këtë periud. Këta të ashtë i kudoj që kanë bajtur, Kanë pasur konflikte me, me populatat. Kur vajtë në shekujt e tret dhe të katër, është një qytet që quet Pumbadita, këta ngritën një akademi shkencore dhe në Susa, ngritën dy akademi, dhe në këtë kohë këta kryuan këto libra të shenjtë, si Talmudin dhe Torën, në shekujt e 3, të 4, të 5. Dhe këta të shikë kanë një moni që të qeverisin të gjithë popujt e botës, të sundojnë dhe të imponojnë të gjithë popujve të botës. Në kone të sarit, e... Pa urëzuar uh, perandoria cariste, pa ardhur komunistët me 1917 në Rusi, ka dalë në vitet 1905, ka dalë një zhjetur uh, një liber që qëtë protokollet e pleqve të sioni, i cili ka parashikuar me përpik mëri se qarë do ndodhte me botën dhe si këta një grupi vogël njerëzish, një në populatën botërora, do të sundonin ekonomikisht, politikisht, kulturalisht gjithë uh, botën me qëfar loj mënyra është të ashpra. Një kohës dhe në librat e tyre fetar, këta i quajnë gjithë popujt e tjerë gojim. Dhe këta thonë që gjithë pasuria e gojimëve, na takon ne. Pra ndaj asë njerë, mos kini më shirë për ta, dhe këta, zdo alianës që kanë me popujt e tjerë dhe që kanë patur, e kanë të përkoshme. Këta, sa shfytëzojnë një alianës me një popullë, pas pa kosh, nështrojnë një popull, lidhen me dikët tjetër, nështrojnë alatin në e parë, dhe gjithmonë në këshu kanë bepruar në histori, dhe gjithmonë kanë qenë problematik. Në qovë se ne dygjojme një shprej, sidomos të shekull, që gjuishët, pra që ose jaudint, po persekutohen, atër bota është në rezik. Këshu nga u tha për holokausin, po bëhet holokaus kundur tyra, dhe bota në luft në dytë botërore. Tashi po në thuet prapë këshu. Ta A jemi afer luftës të rejtë botrore? Po, unë them që jemi, sepse... Ta mund kemi hy, edhe nuk jemi të ditë që kemi hy. Po, unë mendoj që këta janë të gjithë bashkë, nga të dyja kratë komandojnë nga i pakitës e vogëlë. Janë vendosur në të gjitha vendet, janë vendosur njerëzit e tyra. Të Për para se Izraelit të filon të këtë luftë, që ndodhi? Ben në këto revolucionet në gjypë, shkatruan Sirinë, Pjesa jugore e Siris kë, janë larguar rreth 6-7 milion banor. është ralluar shumë pjesa ku ISIS i kryuar nga shëbimet sekrete të Mosadit dhe MI6-it, mi i gjashtës, Britanike dhe të Cijas, ka bërë masakra të më dha dhe shpesher i epnin edhe vrasje të të mershme në përmedia, të cilat shpesher nuk ishi në teren, po i bëni në, në për studio, më mirë se filmat e Hollywoodit, dhe të mëronin uh, gjithë njerëzit që jetonin në Sirinë e Jugut për t'i ikur. Ndërko, uh, refugjatët në përmjetë Turqisë evropiane i fusnin në popit Evropian duke detyruar dhe duke i bërë presion Gjermanisë dhe vendeve të tjera evropiane me dominansë të bardë të përzien popusin e tyre që uh, shtetet dhe racat dhe popit e ndryshmë të Evropës mos jenë të lidhur kulturalisht nga anafetare në anaracore, por të kenë një përzjere, ashtu si që në Amerikën të përzjere me konflikte të mëdhaja, dhe që unë mendoj që vitin e arshëm mund të ashtu në dhe shtetë dhe bashkuara drejt një luftet civile, e, gjatë zgjedeve që e, do të bëhem për të mos lejuar riardje në, në pushtet e, të presidentit Trump. Ta shi unë do të temë dishka, që shumë e rëndësishme. Ka një letër në vitin 1878, nga një njeri shumë i rëndësishëm i luminatit, që është dhe i masonerisë që ndërtoj masonerisë, si do mos lojën e jurdikcionit të jugut në shtetë dhe bashkuara, Albert Pike, i cili ka bërë librin e famshëm, që është kushtetuta e masonerisë, moralës e ndogma ose morali dhe feja, i cili i ka bërë një letër një revolucionari të iluminatit që ishte personi që realizon të në teren të gjitha skenat e dhunshme që në zise iluminati në Evropë me këto revolucionet e viteve 1828, një, edhe më mbrapa, është personi që ka vrar këtë gruan e perandorit të fundit uh, Austro-Hungares, uh, Franz Josefi të dytë, Sisin. E ka vrar me me thikë, me një shish duke zbritur nga erdi nga Sicilia jo në një port uh, këtu mbi Sloveni, zbriti dhe ajo erdi betë me i shërbëtore, se në atë konë nuk i njifnin njerëzit, i ngulli një, një shish, një kacavit të olë, ajo për mbande në qadrë, se ishte vapë kjo këj doli nga anë atë tjetër dhe vravi një nga perandoreshat që ishte simboli paches dhe që ishte nëna ungarezve që është uh, Sisi oli, ose Elisabetan mos ga po Sisi i të rrisë një shkurt, dhe ishte një nga njerëzit e rezikshëm që kur ynë të Gjuzepe në një teritor politik, të gjithë uh, u e ati vendi shqetsoheshen dhe gjithë policia sekrete e ati vendi shqetsoheshe, sepse a ishte një njeri që ku do të uh, në përmjet masoneris që kishin ngritur në shumë qytete kryesore të Evropës, e Evropa të ishte me shumë shtetet të vogla me principata, sidomos Gjermania, uh, ky shkakton të vetëm trazira, ky që është Gjuzepe Mazini. Këti i ka shkruar Albert Pikea një letër i ka thënë në vitin 1878, kur kështë lufta ruso-turke këte, a i shkruan të andethe. Shte ne, uh, Illuminati, kështë 7-8 që ishte kryuar në Bavarin, viti 1871, do të qojnë dre trendit botëror, ku rendin botëror a i shuan të uh, dominimin dhe sundimin e Luciferit dhe të dritës Luciferiane, uh, ne thështë do të realizojmë për të sjellë Luciferin në pushtet, Luciferi është djalli, ose nuk i di si i thonë mislimanët, e... për të sjellë i det tona Luciferiane në pushtet, do realizojmë tre luftra botërora. Në luftën e parë, do rëzojmë carizmi, dhe do kryojmë një holokaust të madhë dhe një genocit të madhë mbi popullin e bardhë rusë, në përmjet komunistëve, të cilët do t'i drejtojnë një audinë. Dhe ata e kanë drejtuar gjithë revolucionin rusë, kjo tash më djetë nga të gjithë. Kudo që ka problemet të mëdha dhe e, përmbysjet të mëdha dhe revolucionet të mëdha, është dora e tyre gjithë më mrapa. E, do Trotski, Lenini, ka që një odi, Zinovjevi, Kaminevi, gjithë byroja politike e, kanë qenë, qenë gjuish të gjithë drejtusit e gulagve, kanë qenë nuk e di 12 gulag më duket në Rusi ku janë torturuar me jam rarë 56 milion rus torturat më dhatë, shnjerëzore gulagët i kanë drejtuar gjuishit vetëm në një, nuk ka qenë gjuish ka qenë rus në Mosgaboj dhe këta në dosjelim në pushtet komunizmin ndërko në Gjermani dosjelim në pushtet fashizmin i cili është ekstremi i djath në krasim e ekstremin e majtë që janë komunistit komunizmi do shduk fen dhe ne do shikojmë si mund të tjetoj një popull pa besim. Do fusim në konflikt ekstremin e djatë të fashistve pra Gjermanët, në konflikt në luft në dytë botërore, të është e kjo letra, me komunistët. Sionizmi dhe përëndimi do pashkojt me komunizmin, me Rusinë, dhe do shkatrojmë Gjermaninë. dhe nga grëmadhat e luftës dytë botërore do ndërtoimë shtetin sionist në zemër të vendeve arabe. Lufta e tretë botërore që do fillojmë do të jetë mes sionistëve dhe myslimanëve. Në fund të dyja vende do mbasi sot këy. Do të dhe sionistët dhe myslimanët. Dhe do ngremë shtetin e ateistëve, të cilët do së ndojmë përkosisht bitë gjithë besimtarët, të cilët do të dalin nga një luftë e madhe dhe të mershme dhe do pranojnë dhe do të nështrojnë kushtëve dhe ligjeve që do vendosin ateistët. Në këtë kohë, ne do të shpalim luciferianizmin dhe do t'i rëzojmë dhe ateistët nga pushteti duke usilë në njërë të pamëshishme me të gjithë ta vegla që ne do t'i përdorim për një kohë të shkurtër. Ta që kë mund tjetë një nga objektivat e, e, e shtetit Izraelit. Po të shikosh në kneset në parlamentin Izraelit, është e varur arta Izraelit të mafë. Po të shikoni me kujdes artën e Izraelit, kini yllin e Davidit dhe dy via blu, lartë dhe poshtë apo janë ansorës, më kujtojët. Këto, këto dy vijat blu simbolizojnë dy lumenjë që ata synojnë të fusin brënda kufimve të tyre ekstrem të Izraelit të masë, si që inëzisi nacionalistët gjuish. Njëri dohet lumin nilit, pra këta do ka përdzejnë kanalin do ka përdzejnë, do ta marim përsëri sinajnë, që ja u morën Izraelit dhe më 67-ën dhe u kur në shkruan të marveshjën e paches, që filloj, filluan bisedimet në bas viti 76, do ka përdzenjë si najnë, do ka përdzenjë detin e kuq, do të marin gjirin e akabës, në të cilin del edhe Arabia Saudite, ka një pjesë të kraut ju gorë të gjiri të akabës, bregun, dhe do të venden në nilë, do fusin nilin në kufin të tyre, dhe nga ana tjetër do marin e ofratin dhe do venden në lumit tigër nga lumi tigër, edhe në lindje dhe në veri, do të lumi tigër, dhe në djarë do kryojët shteti i Kurdistanit. Kurdët e sotëm janë aleatët më të mëdhenjë të gjujshve të Izraelit. Ata do përpishen të ngrejnë, të ndajnë Turqinë në tre pjesë, që unë ja u kam thënë dhe e të tjera, më përpara juve në kjo emision. Erdohani i ka ndaluar realizimin e këtyre planeve, ata përshka këse Erdoğan një ishte bërë penges, dhe që në t'i bërë një atentat në vitin 2016, por shërbime sekrete ruse e lajmëruan dhe shpëtuan Erdoğanin, i cili i ku gjysë more para se të realizoheshe atentatin në një hotel ku e ndodheshe, dhe Erdoğani i shtypi sepse elitat ushtarake të ushtrisë turke, e, gjithmonë janë kontroluar, ata ishin pjesë e deep state-it, pjesë fuqishme, dhe kishin përmbysur të gjitha ta politikanë me në e barë një krye që kam patur, dhe shpeshe e er rësa e që politika dhe e, vullnetit demokratik i popullit që konte në zgjede në politikanve që ishin kundër politikave të elitës globale që qeveris botën, e, këta fusnin deep state-in, fusnin në loj, ushtrin dhe i përmbysnin me puqë ushtarak, i ekzekutonin, i largonin nga pushteti, i keqtrajtonin, në Turqi. Mi po Erdoani e goditi dipsejti në ushtri, gjithatë të pjesë të ushtris që nuk i bindeshe zingjirit komandus e, ligjor demokratik të, e, të shtetit turk, të kushtetutës turke, e, i largoj nga pushteti, i ekzekutoj, i dënoj në përburgje dhe një kosisht, largoj dhe atë pjesë të deep state-it nga gjukatat të cilat punonin kunder, punonin në favor të objektivave të elitës globale dhe mund të themi që sot deep state-i e shumë i dobet në pushtet në Turqi, sepse Erdoani e ka likuduar, por është akoma i fuqishëm në underground. A i dhe pronë një organizuar në mënyrë sekrete në përmjet nërkomtarve të cilët presin në shdo moment të destabilizojnë Turqinë, si të mos, Izraeli luan një rol të matë për këte. Izraeli ka dal hapur në konflikt me Turqinë para disa viteve, kur për delimitimin e, e ujrave të detit me zde, ku Turqia bëri një marveshje me qeverin ligjore të Libisë, basërëzimit të Kadafit, kurse Izraeli, Greqia, Egjipti, të cilë ju preken interesat nga kjo ndëryrje e Turqis për të shfizuar naftën në ujrat e mezdeut dhe pasurit e tjera në nëntoksore, të Turqis janë bashkuar bashkë dhe kanë bërë një koalicion. E thash dhe në emision në parë që projekti është që të ndajë Turqia, po të zvoglojët dhe Greqia. Greqisë duan të marrin ishujt e 12 kanezit, të cilat në, në pikat e fshetat të marrëveqjes së Lozanës e realizuan në vitin 1923, që është marrëveqja që vendosi kufin të Turqis, sidomos në raport me Greqin, është të që për 100 vjet ishujt e 12 kanezit, që janë disa ishujt pranë kufinve toksorë të Turqis, po janë në det, do të rikë për sëri Turqis pas 100 vjetëve. bëdhe. Erdoani i ka kërkuar, po këta zdoan që ta zbatojnë ato pikat të marveshjes dhe përëndimi deklaron që e, nuk e një marveshje e këtil dhe originali në fakt e kanë ata dhe kopjet që ka pasur e, qeveria turke, shërbimet sekrete përëndimit i kanë shdukur. Dhe Turqia nuk ka me mundësi të ashi ligjore që të kërkoj zbatimin e asaj aktë marveshje për të marrë dhe Erdoani ka ju rrugës së forcës. Mirë po, shtetë e bashkuara, Biden i deklaroj vjetë kur u atësarua uh, mardhenit midis disë greqis dhe turqis për qështje që në ujrave, uh, Biden i kërcënovi turqin duke thënë që mos në detyroni të mbajmë anë, duke bëra ludim të apur që do bashkojemi me greqin dhe me Izraelin dhe do të ndëshkojmë. Uh, po kjo ka ndodur para se të fillon të lufta në Ukrajin, pak më për dhe Turqia u të rojsh nga politikat e saj agresive. Por tasi, një nga qëllimet e mëdha që kërkon të bëj elita botërore, është të ngrejrë kurdit në rebelim. Kurdit janë aleat të Izraelit. Dhe kurdit mbajnë dy flamur, flamurin e tyre dhe flamurin e Izraelit. Dhe të shtetet bashkuara. Në fakt, ata kanë, janë populli math, janë 33 milion nuk ka numërim të saktë, po flitet që janë nga 25 dhe 35 milion banorë. Dhe shtrien kryesisht, por jo vetëm, në Turqi ka 17 milion banorë, në Siri duhet të ketë e, disa milion banorë, në Iran ka 10 milion banorë, në Irak ka rreth 15 ose 12 milion banorë, dhe të gjithë bëjnë rreth 25 dhe 35 milion banorë dhe është është një një popull që sigurisht ka të drejtën në vetë për të ndërtuar shtetin në vetë, për li, të luftojë për liri dhe për pavarësi. Dhe këta po e shfituzojnë shumë mirë këtë aspiratë legjitime përëndimi pra dhe elita për të përqarë Turqinë. Turqia, ju kam thënë, synojët të bëhet e ndarë me tre pjesë, njëra do ketë kryoqytet Ankara në sotme, pasit ishkëputet pjesa juk lindore me kurdë, si pas skenarve që kanë elitat globale, skenarve sekret, të ngjelet një shtet i cili do të jet një shtet i militarizuar zonën me popuj Turk, si Turkmenistan, Uzbekistan, Kazakistan, Armeni, për Gjorgji, për politikat e forcës aty, dhe Pjesa tjetër do qëhet Turqie e Bardhe, që do ketë kërëqytetë Sambolin, po si që kam thënë, synohet të meret Greqisë, pjesa, me pjesa, pjesa lindore e banuar me shumitës turke, që është pjesa e Ksantit, Aleksandropullosit, është pjesa lindore e Turqisë, ku dhe deputetet dhe përfajsusit politike dhe këta përfaqësusit e qeverises lokale, me shumitës janë turk. Dhe Turqis, Greqis, duan t'i marrin këtë pjesë, t'i marrin dhe ishujt e do dhe karnezit, dhe t'i bashkojnë me Turqinë e bardhë. Ky pra është er skenari. Do jetë federat Turqia e Zezë me Turqinë e bardhë, po Turqinë e bardhë duan t'a futin me monedën, me euron, në bashkimin e Europian, kurse Turqia e Zezë do ketë lirën, do ketë bankë më vete, por politikët ja është me tunifikuar dhe politikë ushtarake shtarake tunifikuar me Turqin e bardhë, por de facto lidhja kulturore, shpirëtërore e Turqisë e bardhë do jetë më shumë me muslimanët e Balkanit, kurse e Turqisë e Zezë do ketë lidhja më shumë kulturore, ekonomike, afërsi në ritualet fetare me pjesën tjetër të Turqve të, të zinë që ndodhen në lindjet të kufimve të Turqisë së sotme, se populli Turk është një populli mathë, janë ka dhe Turqë të bardhë, këta që futët ashkenazë janë, janë Turqë të bardhë, janë të njësën me një ratës, guzë që quen ashkenazinët, dhe këta janë sot shumica në Izrael, dhe këta janë më të preferuarit, po të jeshë ashkenazi, do më dhenë, se semitët janë ratës e zezë, arabët, hebrejnë të janë ratës e zezë, ata që janë hebrejnë gjasin një loj me arabët, kurse këta që janë bjonë dë bardosh që shikojmë ne në Izrael, këta nuk janë hebrejnë, këta janë gjuish nga feja. është një lojë si ne të bardhët për shemë shqiptarë, jemi musliman, por ne nuk jemi arabë, me që nëse oh. feja islamit është shpikur është nëzjerë nga arabët. Më kuptonë, pra, këj është dalimin, ne quemi musliman, por nuk jemi arabë, dhe këta janë gjuish, por nuk janë hebrejnë, kuptonë këta të bardhe që komandojnë sot. Dhe po t'i esh uh, ashkenazi, me njerë vetë edhe më zëpunë edhe të, të preferojnë shumë, kurse e brendë në Izrael, konsiderojnë gati të një nivel me palestinezët, nuk i trajtojnë mirë, ata që kanë zirë fenë gjuish edhe kanë gjithë historinë biblike, ata trajtojnë më keqë nga të gjithë janë të nivellit të pestë. Më mirë trajtojnë gjuishët e zinë, etiopianë dhe afrikanë, në Izrael dhe në bot nga qeveria Izraelit, se sa trajtojnë ata që janë hebrej. Klasin për Gjamin Alaska, aty ku ndo, ndodhin edhe shumë vrasje të përgjakshme, sidon mësë në përfejst ta fetare. Po. E, në përpara unë, se ti përgjirja kësaj e pyotit, desha të theksojnja pse ndodhi tani kjo përplasin. Pikërishë në këtë moment, po, po me të dëni. Po. Sebepi është konfrontimi që kam pasur muslimanët me e, një lloj dhune edhe nga ministri i Mbrojtis, i cili ka hyrë në Gjamin Al-Aqsa me një numër bodyguardsh me dhunë duke hyrë brenda përdorimi dhunës ndaj punojnësve të musliman të xhamisë ndaj besimtarëve musliman po ata këtë dhunë ushtrojnë dhe ndaj të, ndaj të krishterëve në Jeruzalem, se në Jeruzalem ka dhe shumë të krishterë, ortodoxë dhe katolikë. Me katolikët janë qikë më të kujdeshëm, po me ortodoksët sa janë më të dhunshëm. Në skatologjim fetare të islamit, tuet që kur të zhvillohet bete e Armagedonit, që mund të zhvillohet dikun fushat e Siris, tuet në e, islam, në skatologjin e islamit, kur të dalim mamë me këdiju, do, do luftojnë në thonë ata popujt Rum, që qënë Roma, perandoria Roma ke Lindjes, pra popujt Bizantin, ortodoks, së bashku do bashkohen me popujt Musliman, dhe do luftojnë në kunder të krishterve perendimore dhe Gjujshve. Dhe me qënëse ka një përpjekje të shumë klerikve të njohën në botë, nga të dy akrat për të bashkuar të të ortodokset me muslimanët, kjo shikohet më shumë ke qeqenët të cilët janë luftar shumë të devotëshëm me ushtrit ortodokse ruse, kundër synimeve përëndimore të qytetërimit përëndimor protestant o katolikë o qifut mund t'i quajmë, të cilët kërkonin që ta fusnin në në kontrolin e tyre ushtar haktë, fusni në armë bërthamore a thërusis, por sigurisht kjo unë mendoj që bëhet nga njëta dorë, këta thonë ne do të ndezim situatën duke ndjekur këto politika, ti do reagosh, do ish, edhe rezultati do jetë, ti do marrë të territorin këtu, do ndalosh prodhimin dhe mbjede në grurit, të yun popujt në uri, në kriza ushimore. Një planit dytë, në qovë se këta nuk do të arin të imposhtin do të koalicionin Uh, musliman ortodoks të themi, që ofse lufta do për apet, dhe unë mendoj që jemi një fazë të rezikshme që lufta mund të për apet, mund të i Rusia në luft, mund të i Kina, mund të shtetë e bashkuara dojmë pa tjetër po i rri Irani, uh, Dhe unë them që këto i komandon një dorë, dhe ajo dorë vendos, mund të i thotë të ashtë jesë sulmoni, e dini kush e ka funizuar amasin qartonë shumë shërbime sekrete që janë kundër përëndimit që Amas është furnizuar nga Black Rocku, që është një nga kompanit që ka 10 trilion dolar pasuri asete financiare, e cila komandohet nga elita globale dhe pjese Black Rocku janë këto kompanit. blackrock Rocku është aksioner në të gjitha këto kompanit më të mba të botës dhe asnjera nuk merë do të vendime me aksionerët e saj pa, pa dëshirën e Black Rocku si që janë këto SpaceX, si Nikola Tesla, këto platformat sociale, Facebook, e, gjitha këto Silicon Valley, do më dhe të gjitha këto ka dorë e, Black Roku dhe Vanguard, që janë dy kompani, është dhe një State Street, që dhe ajo është gati një nivel me këto, dhe këto zotërojnë e, një fuqim, e, do më dhe të tjerë zakonshme, ekonomike, e, dhe E, Amasi është ndimuar me 14 miliard dolar armatime. Armatime dhe dini nga ka ardhur si pas të rezerave që flitet, ka në ardhur nga Ukrajina. Parati kanë paguar Evropianët për ndimuar Ukrajinën dhe armët në mënyrë sekrete kanë shkuar e, për Amasin me qëllim që Amasi të shikohë. Vendet muslimane Shëbimet e tyre sekrete, prandaj the mund që janë bashkë, se në Arabin nuk kanë ndryshuar sistemi, as politik, as dretus. A shtë familja mretërore që Faisal në Moskaboj që qëtë, që drejton e, Arabin Saudita, ata kanë marë pjesë në inskenimin e asaj në që qëtë që, false flag, rëzimi i kullave bëjnjake, pra të sajshë në nështatorë. Një mëdhejt. Një mëdhejt shtator 2002, ku Bin Ladeni, një arab agent i cijas, i cili është palë armiku mi mat i cijas, i cili rëmbevi avionët me disa njerës të tjerë nga kuvajti, nga këto shërbimet sekrete që janë të nështruar nga cija. Shërbimi sekret i Arabi Saudite, së bashku me cijan, ngritën e, kryuan Talibanët. Êshtë të shërbimi sekret i Pakistanit, i cili quet ISI, me akronimi NISI, i cili me fondet e shërbimi sekret të Arabi Saudite dhe të cijas, ngritën Taliban në vitet 80 kundër bashkimi sovjetik, të cilët kryuan rezistensën, duke marë 90.000 ushtarë dhe duke i stërvitur, e, dhe duke i mësuar se si atat luftonin me luft guerile kryesisht kundër ushtrisë sajtë sa, saj kohet në bashkimit e, sovjetik. Hamasi është ngritur si pjesë e asaj që quëtë vlazëria islame, e cila është ngritur në Kajro në vitet 1925 dhe shumë studius të teorive të, të konspiracionit, po unë nuk i quajtë konspiracionit, e, kanë thënë që e, Muslims Brotherhood, pra Lazëria Muslimane, është kryuar nga kompania e Rothschildve për ndërtimin e kanalit Suezit në vitet 1925-1927, dhe ata i kanë dimuar të ngrinin dhe tempullin e tyre, një gjami të madhe, në Islamia, në Afrkajros, dhe kjo ka qenë një vlazëri Musliman është, po në fakt ka qenë masonike e drejtuar nga mason të fshet të cilët i vendosën vezet e tyre në shumë vende përveç e dhe në shumë vende të tjera duke ngritur gjoja në emër të vlazëris muslimane duke ngritur masonerin e fshet e cila punonte për elitat globale. Dhe aji e, kleriku Jasini që registrovi për e rëtë para masin në institucionet e Izraelit në vitet 75-a, të shekullit kaluar, e, ka qenë një dishepull i ati që themeloj bra, e, këtë vlazërin muslimane që që është Hasan Al-Bana, që është ky që ka kryuar vlazërin muslimane, dhe që sot është shumë e fuqishme për sëri dhe në Egypt dhe disa vjetë mori dhe pushtetin në Egypt, por u largua në mënyrë e, të dhunshme nga shërbimet sekretet e, përëndimit. Ta shi, endra për të kryuar Izraelin, kërë ministri Netanyahu, para sa ditve, sa po filloj lufta, deklaroj që jemi në luft, dhe ka ardhur koha që Izraeli të ndryshoj kufin të ti. Sa e er ka ndodhëm dojnë luft në përgjithsi, Izraeli ka bërë shumë lufta, kjo që e intifada tret, e tretë, që në vitin 27-28 kalojnë në luft civile e, populata e Izraelit, ku luftonin palestinezët me gjuishët. Në vitin e, 56, Izraeli u bashkua me Anglinë dhe me Fransën, pa pjesëmarin dhe aprovimin e shtetet bashkuara, ose aprovimin kundër në pameti ashme, në diplomaci, po jo në real politik, sulmuan Egyptin dhe i morën, ga dishtu dhe në Sinajt, i morën edhe kontrolin bi kanalin e Suezit, pasi Egypti pretendonte të që kishë një marveshje me uh, bandet e përëndimit që uh, kishtë ardhur koha që kontrolin bi uh, uh, këtë kanalin e Suezit, i që li ka pësjelë përfitimet më dha, uh, duhet të mërë të Egypti. Dhe këto e goditën dhe i morën dhe këtë penisullin e Sinajt, gadishullin e Sinajt, ja mori uh, Izraeli, dhe në vitin uh, 67, Egjipti u përpoj që ta merte përshëri gati shumë në Sinaj, duke uh, sulmuar uh, së bashku me Sirin dhe me Jordanin, po dhe me ndimën e vendeve të tjera, arabe, me ushtarë dhe me armatime, uh, e sulmoj dhe u përpoj që ta merte gati shumë në Sinaj, për nuk e arriti dot, bile uh, Izraeli rriti përshëri... Uh, ku finte vetë duke marrë larësit Golan nga Siria dhe nga Jordania, e, dhe në vitin 73 u bë prapajo që quet e, lufta e Jom Kipurit, dhe në kujtim të luftës së 73-shit, u bë lufta të shi që fillojt se Jom Kipur është një fest fetare, ku gjyëshet jetojnë e, në mënyrë primitive disa ditë, pa drita, pa celularë, jetojnë kushte primitive me mm -hmm. pishtar, me do më thënë sikur jetojnë për shpela, një loj, oh. edhe provojnë atë jetën dhe kujtojnë jetën dhe vojtet e të parve, një konsisht dhe stërvitën për kohë të vështira, për ditë të vështira në rast lufte që të din të jetojnë. Ta shi, qarë gjami a laksa? Në gjami në laksa është ngritur dyër tempulli Solomonit, si pas historisë biblike që kanë e, populli gjyësh, i cili është një popull madhështor, popull me kulturë të madhe, i gandërnë ga shumë njerëzimit, po i kanë shkaktuar dhe shumë probleme, kanë maninë e komandimit botës dhe e quajnë shdo pasurit të tyre të, të drejt për që ata të agrabitin me delëzi ose me ose me dhunë, në qofë se mundin. E, dhe e, aty tempulli Solomonit është ngritur në të njëtim vend, ku mendohet si pas uh, historive biblike të këtyre, e noku i cili është profeti math i uh, i populli gjuish, i cili ishte babaj Muteselau, Muteselau ka e tuar 969 vjetë, dhe do të thot, a që do të vdes para përmbytjes. Atë vitë që ka pëdekur më të se lau, ka ndodhur përmbytja. A la djallë la Lameku, Lameku la mekun la djallë në që 365 vjetë në Mosgaboj ku ndodhi përmbytja, kurse la meku ishte një mathë, në atë kohë flitet që këta e tonin shumë vite, jo si sot, ka disa arsyet saktuara, se është metaforë që duhet shpjeguar nga e, Biblia, po mutës e lau mbajt njëri u që ka e tuar më shumë nga të gjithë, 969 vjetë. Dhe mendojt që e noku i cili ndryshe nga greket që Hermes Trismegistis, ose Hermes i rrimi shuruar tre er, se mendojt që ka pasur tre generata në tokë, i ka ndodur tokës tre fatkeqësi, dhe i ka ardhur tre erë, dhe mendojt që është një për dy njerëzve që ka etuar një qel, e tuar në qelë, e kanë marë qenjet e tjera superiore, e angjit ose zoti, dhe kuj ka bërë dhe një libër që që e të libër e nokut, Biblia ka mbi 500 libra në fakt, po këta i kam fshehur, i ka shdukur e globale, dhe i kanë lem vetëm 66 libra, dhe një nga libra të fshehur është dhe libri e nokut, të cilin e ka përkëtyr shpia i me botuse, Helga Secrets, i cili është një libër i vështirë, po për studiusit është i kuptushëm, a i tregon për zotin, për qa ka parë lartë në qelë, dhe flitet në të raun e gjujshbe, flitet që e noku ka ngritur 7 kate poshtë, po katet janë simbolike, të i varet të lësia sa e madhe ka qenë, ka vendosur 2 shtyllat më dha, një pre guri dhe një me tulla. Kjo pre guri dhe branda ka futur informacione me pamje vizuale, me foto, me mënyrën si ndërtojt helikopteri, si ndërtojt nëndecja, qarë është televizori, qarë... Dhe Ky ka menduar që botës do t'i vinë dy fatkejsi, një me uj dhe një me zjarë. Për këtë, për të ruajtur informacionet për ata që do ngeleshin gjallë, për fatkejsi nga uj, nga përmbytja, a ju kështë e lënë këtë shtyllën pre guri. Kurse shtyllën me tulla, e ka lënë për një mundësi të përmbytjes me zjarë, sepse tulla djetë që i rezistojnë zjarët. Dhe dashi, në bi këtë vendë, është ndërtuar tempulli Solomonit dy erë. Për erë të parë, është ndërtuar në kohën e Solomonit, Solomoni ishte pasar si Davidit, në vitet 950 para Krishtit, është ngritur tempulli Solomonit, i cilët si shumë thash në vitet euh, pak pas viteve 600 para Krishtit, është prishur njërë tempulli Solomonit, dhe është ndërtuar përsëri pas 100 vjetës afërsisht, të më pak, është ndërtuar për është të dytë, dhe e kam prishur o makët për sëri. Dhe aty të ashtë bi bazën e një kushteve të paches, eh, Omari nuk i ka trysnuar dhe nuk i ka kërcënuar për të ndruar fen, ju ka kërkuar vetëm që ata të nënështroheshin, si qytetar të eh, perandorisë islamike që po kryoheshe, dhe që futët u eh, nënështruan dhe pranuan kushtet eh, me disa letësira. Dhe në këtë kohë, do me në basë pushtimit pre kalif Omarit, eh, i cili ishte i tret, në që ofse do quajmë dhe profetin Muhammed, që ishte dhe kalif, e, në basa Bubekrit, ka qenë Omari, e, në basa e kohë, aty u ndërtuo në vendet ku ishin gërmadhët, që ishin prishën nga perandoria romake viti 70 pas krishtit, aty u ndërtuo Gjamia Al-Aqsa, pasi e, e, profeti e, Abraham ishte një profeti përbashkët dhe konsideroashe që a i kishte vendosur që këtu është pasuria e fshet informative e nokut në këtë vend, dhe ata e quanin që Abrami është profeti jonë, Ibrahim, do më thënë e quajnë muslimanët, dhe ne, ne do ngrejmë këtu tempullin ton të shenjt dhe ngritën eh, Gjamin Al-Aqsa e cila është eh, një nga tre vendet më të shenjta që ka islami, feja islami sotë, ka Mekën, Medinën, ku profeti Muhammed u largua pas kundështimit që i bënë në Mekë njerëzit e qytetit të vetë, pas i kjo është pali fejnë islame, ata nuk e besuan dhe e kanë djekur vetëm dy veta në Medinë, e, kanë die, e kërsunuan për ta vrarë, e kanë djekur vetëm dy veta prof, profetin e, Muhammed, e kam ndjekur Aliu, kushuriri vetë i parë, dhe Abu Bekri, i cili ishte e, vjeri i vetë, që e besuan në ato që a ju tha, dhe nga Medina, rriti numrin e besimtarve, dhe e, pas 12 vjetës që jetoj në Medin dhe ku ngriti dhe një tempull që është gjamia e Medinës, këto tre vende janë vendet më të shenjtat të islamit. Medina, Meka, në Medin do dhe dhe vari profetit Muhammed, në Mosgaboj, dhe e, gjamia al Aksa. Pa undërtuar tempulli i mekës, Muhameti, do me për muslimanët, se meka ka qenë edhe më për para, Muhameti kiblen, kur ishte në Medin, ose drejtimin e faljes, e drejton nga Gjamia al Aksa. Pra është një vend, jashtë zakonisht i rëndësishëm për muslimanët. Në qovë se preket, Gjamia al Aksa fillon automatikisht. Qëfar pritë të ndodhë nëse vishë prekët? Uh, po, këto janë disa nga pikat që vetë këta i kanë dërtuar edhe i trazojnë me qëllimet të saktuara që të realizojnë ato që uh, ka thënë Albert Pikea. Po, këta kanë edhe skenarin e dytë, mm -hmm. që në rrasë se uh, popët is islam uh, fitojnë dhe e mundin sionizmin dhe fuqit përëndimora, sepse dojë dhe Amerika në luft, me njerë, po që se ndodhë një përplasje madhe e Izraelit, Atere, këta kanë menduar skenarin e dytë që Izraelin, me qënë se rajonit po i bje rëndësia e fuqis e, dhe e ndikimit, përshkak se po kalohet drejt e, përdorimit të makinave elektrike dhe jo makinave që bëjnë transport ose mjetëve mekanizuara si lokomotiva, trenat që punojnë avionët, që punojnë me naftë, me karburant, këta duan të kalojnë drejt mënyrave të tjera të përdorimit të energjisë, me qëllim që mos jenë të varur nga nafta e cila ka rezervat të pa fund, ashtu si dhe lumenjt, paksojt, shtojt, zoti i kri, nuk paksojt kur nafta. Ta theshin që në vitet 30 do ketë më naft, por naft ka një lojtë si që ka pasur, dhe me qënëse këta duan të paksojnë numrin e njerëzimit dhe të zvoglojnë energjinë që rrit potencialin ekonomik e, të shoqëriz dhe kjo rrit e, numrin e njerëzve, kjo për që njerëzit nuk i komandon do të t'me, njerëzit nuk kanë qarduan me revolucionin e katëri industrial që këta do bëjnë me robotët dhe me mekanizimin e mathë e elektrikët të, të gjitha fabrikave, këta thonë skemi që duham njerëzit, duhet të mbajnë vetëm pak këta që do komandojnë robotët dhe këta duhet të mikroqipojmë, po që këta të pranojnë Këtë gjërë ne duhet të zvoglojmë numërin e tyre në përmjet luftrave dhe mashtrimeve me pandemitë dhe me vaksinat, dhe ata që do mbeten të futim në kaos dhe në kolaps dhe në mjerim ekonomik, që të vdesin nga smundit me kalimin e një kohe një afatit shkur të rrëtë ata që do mbeten gjallë të vdesin sa më shpejt, duke jelmuar dhe me ilatë që me sistemi shëndetësori, cili është një sistem jashtë zagonisht i rezikë sistemi shëndetësor aktual, zyrtari i sotëm. Mjekësi alternative, sigurisht që është një mjekësi shumë e mira, jo? mm -hmm. me mirë, ajo me mjekësin alternative mund të përdojsh vetëm një latë shëroash dhe së përdojnë më të tjerë. Kurse me këtë lloj mjekësi në këtyre, fillon me, me një latë dhe mbaron pleqërin me, me një kutik ka të madhe, duke blerë gjithë kohës si i latë. Ta shi, unë me që duhet të trajtoj me një qikë, me ndoj temën që duhet të bëjmë ne, se ne si analizë mund të klasim këtu, duke ju të reguar të vërtetën se si është e vërteta, si pas me gjithmonë. Ne, gjithmon. duhet të bëjmë ne kush ne? Ne, shtetët tonë, Kosova dhe Shqipëria. Kosova, Shqipëria është rështuar për kra Izraelit. Po mirë, një. është rështuar, por qatë cila është me mira? Ne, cila është me mira? Mendimi imë është që ne duhet të rështohemi me popullin viktim të Izraelit, të cili po përdoret nga këta globalistët e më dhejnë, dhe i po përdoret si viktim. Moskujto se atë <laughs> ka ndojnë dhimë shuri për popullën e Izraelit, si vegla apo për i përdorin për të realizuar rendin e ribotëror. Dhe popullin e, e popullin për palestines. Këta të dy popullë që vuajnë në povritën me njëri tjetrin. I kam futur këta në një rrugë pa krye dhe po i vrasin. Unë me ndojnë duhet jemi as me shtetin e Izraelit, as me Amasin. Por, në politikë, duhet të bëhesh me fitimtarin, gjithmonë. Mirë po, kur fitimtari nuk ka të drejt, atëre lindin dilemat më dhajat, si duhet të veproj një, një udejqe. Unë me ndoj që me Izraelin duhet të atrajtojmë si zjarëj. Nuk duhet të afrojmë shumë afër, se na përvëllon, dhe nuk duhet të irim shumë larkë, sepse ftojemi dhe më, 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 më bërdim. Do kemi ftojtë pasaj, kopton? Pra, ne duhet të ndjekim një rrugë diplomatike sepse në qovë se zgjerojët konflikti dhe Izraeli në luft me Turqin, atere rama që ka ba Berdoanin, si do veproj kur ti thotë Erdoani ki kujdes, e ke pa ramën që bëri vetëm një deklarat në fillim dhe nuk është ndjerë me gjithë të kohë, s'ka bërë me deklarata. Ka ndalë të atë debilit këta, ministrat të idiotët që s'din në zgjerë, që bëhet këta, të të ambasadorja e Izraelit në Shqipëri, të, të shumë deputet më dërgojnë në në me kuptonë ca idiot që s'marin vërë se që ndodhë dhe nuk kanë aberin se që loje luet e sa situatë të rezikshme po prijetojmë neve, ku gjithmonë janë sionistët në, në vale dhe në, në lojë. Pra ne, në mënyrë diplomatike, duhet të flasim me gjurën e paches. Ne kemi shumë shqiptarë në musliman që janë besimtarë flasë, si në Shqipëri, si në Kosovë, të cilët bëhenan përshka këtë fes me popullin palestines, po dhe sepse popullin palestines ka drejtën e vetë të egzistoj. Nuk mund të vesh ti të ashtë të shporësh me luftë, me dhune, me e të nëzjerësh jash nga shpite tyre të i dëbosh. Një loj, si që au ka bërë juve Serbi, kur filloj në nëtë të nëntër. Ashtë pa drejtësie madhe, sepse këta thonë, pse po reziston populli palestines. Po dhe macen, po e mbyllë ati në një dhome, ti biesh me një shkopë, ajo të tenton të gjenë nëjë dritare të dale dhe kur zjenë të idhet në fyt, lufton për jetë abdekje pasaj. Këta nuk mere me shkakun që populli palestines është janë getot më të mëdhaja sot në bot. E dini sa është si përfaqja e, e ripit të gazës, 365 kilometro. është 34 km apërsisht e, e gjatë në bi bregdetare, në nësi bje 34 km. Këtu e në... E në Shumë e, e në Prizren, ka që jo, jo, gjatështë. Jo, më pak se më prezrenë. Më pak, edhe 12 km e gjërë, mm -hmm. a fërsishtë. Pra njëri pingu shtë fare, i kanë izoluar atje me bregun përëndimor, nuk i lenë të kenë kontakte me njëri tjetrin, dhe po të shikosh gjithmonë artën atë numrin e vdekjeve të të gjitha luftrave, dhimbja e popullit palestinesë është një dhimbje jashtë zagonishtë e madhe dhe një qofë se ka zotë Zotit do t'i ndëshkoj këta që kanë dënuar ka qashpër dhe popullin e Izraelit dhe popullin që po i shkaktojnë njërzimit ka i dhimbje dhe të dy popullit i kanë futur të vritën me njëri tjetrin duke e, kryuar këto loj skemash pa gjithje që në fund, si që e si kam thënë, paslin do përpishen ta as ata. Po ata kanë kundështar dhe Zotit dhe të shikojmë se si e, do të vej këto elitat globale do të jari në qëllimin për depopullim, për enteri botëror me mikroqipim të atyre që do të ngelen për futjen e revolucionit të katër për uh, se interneti dhe revolucionit industrial janë armisht, janë mishtë, më të mëdhejnë dhe armishtë, më të mëdhejnë të njerëzimit po. që po i kundërvijen njerëzimit. Po e përmbyllim me kaqë për shkak të minutajës, po ka oh. shumë që ka me diskutu saj përket kësaj teme, për shkak që nga java në javë ka me pas shumë zhvillime saj përket Izraelit oh. dhe geopolitikës në përgjithsi, kështu që ne do t'jemi këtu për diskutuar gjithë gjë në detaje, kjo ishte vetëm një fillim saj përket gjithë këti konflikti shumë vjeqarë që tashmë pëndikon edhe në gjithë botën. Falim shumë për sante. Falim Falim edhe juve të ndërua shikua që ishit me neve, një falim shumë i veçan shkon edhe për kompanin shqiptare në Gjermani, a i shpedicion logistik me bazë pra në Gjermani në herten, që është sponsor i kryesor i emisionit tonë. Një falim shumë i veçan shkon edhe për ujin e Alpëve, që tash uh, është edhe pies e jonja, tjetër falim shkon edhe për Golden Taxi, mi aftan me tirë numrat e Golden Taxi, edhe me shku në destinacionin ku ju dani me shku, edhe me uthtuk, që që falim derit themi edhe Woman Clothing, që ë është e mia. Faleminderit edhe juve dhe bashkë do të shijojmë përsëri të shtunën në të njëjtën kopë.